Egom kütjendor, ele kutpi, un edu arabin, jam ritme, Tupac edhe B.I.G. Rest in peace, Bob Marley. Se në Porsche e këna bodu me thonë, halo, pa janë njës, pa kur zhë, e në shku e këna morë ka në rejtë rëvert, zara, zara. Luz që shën tënë, dhe zërin tënë, mua mi sjell era. Se mos, dalë pëzën është më fond të atrejtë që më të pisot të më shishë atrejtë. Në fond s'ka fond, është alfa dhe omega, është mja i kapuqen. Tyre më sy, tyre mirë, qafën e gejtë e kjo mirë. Të thua? Po thëmë. Mori molla me shërbet, qysh pëllëm këtë mua bet. Qëtë të mërgjim se më shtive? Gjënua në ka vajnë ku nuk po në vajnë nga më ka t'i për. Nale mërë oj lop. A ka probleme këtë zonë? Probleme këtë zonë ma i malë mërë në konë dhe shlidhe a ju e bashkëtore të mundë zonë mërë një me kohë problem me zvejti. Rëmë në kërë patëm këtë prej luftës, këtë shpia tonat kalta, a shpia këtine e lyme. E na me plisat. Rrugës që pa trembur, plisat po ecim, Prishtinën e dojna, deri sa desim, hajde duar në altash.